Zona e brezit ndërkufitar, Karaqeve Bujanovs, vazhdon të mbetet e pasigurt për të zhvilluar jetesë normale për banorët e kësaj ane, e ndaluar për kalimin e veturave zyrtare të policisë së Kosovës dhe veturave me targa të Republikës së Kosovës. Kryetari bashkësisë lokale i fshatit Karaqev, Selver Lenjani, thotë se ky territor është në pronësi të banorëve shqiptar që jetojnë në këtë pjesë. Mirpo, vazhdon të mbikëqyret nga policia, armata dhe gjandarmëria serbe. E në vijën kufitare qëndrojnë paramilitarët e Serbisë e që janë banorë të Kosovës. Edhe përkundër reagimeve të vazhdueshme nga banorët e kësaj zone, ankesat vazhdojnë të bie në veshin e shurdhër të institucioneve përgjegjëse. Kryetari bashkësisë lokale i fshatit Karaqev, Selver Lenjani, thekson se ky është një problem akut që vazhdon të ndodhë që nga viti 2001, mirëpo banorët e kësaj ane do të jenë këmbgulës deri në kthimin e pronave të tyre. Është ky problem që ballafaqohen banorët e brezit kufitar që nga viti 2001 deri më sot. Hyrja e gjendarmërisë serbe është e pashmangshme. Kur dojnë hin, kur dojnë dalin, sepse rruga asfaltume nuk korrigjohet, bypassi nuk korrigjohet. Është zonë ndaluar për policinë e Kosovës vetura zyrtare që të hin rrugën asfaltume e në rrugën bypass, sepse po llogaritet si pronë e tyre e Serbisë në marrëveshjen tekniko-ushtarake të Kumanovës. Selver Lenjani thot se kufiri administrativ është deri tek shkolla e fshatit Breznic dhe kufiri shtetror Kosovë-Serbi është nga guri i zi, maleve të Goçit, Sitili, Krojekuq e Ristovc. A i gjithashtu përmend edhe lumenje që i ndanë Kosovën me Serbin. Kufit administrativ janë për lumë, prej minjeres Tërnovcit, teri të fshati Zarbins, teri të gjamia, gjysa lumit është Serbi, gjysa lumit Kosovë. Është marë Zarbinësa një pjesë dikon rrët 270.000 hektarë, në mënyrën më shnjërzore, më barbare, jo është marë kësaj pjesë dhe është këthi Serbisë ka vitit 1952-53. Lenjani theksoi se të gjitha institucioneve relevante të Republikës së Kosovës u ka dërguar dokumente me shkrim që nga viti 2001 e gjermësot, dhe së fundmi bashkësia lokale dhe banorët e brezit kufitar përmes dokumentit zyrtar me shkrim i kanë adresuar këtë çështje përfaqësuese speciale të BE-s Natalia Apostolova, presidentit Hashim Thaçi, kryeministrit Ramush Haradinaj, kryeparlamentarit Kadri Veseli, mirëpo asnjëri nga ata nuk kanë kthyer përgjigje. Lenjani thot se asnjë institucion nuk merret me këtë problem. Ne kemi reaguar shumë herë mirë, po megjithatë asnjë institucion nuk është marrë. Nuk guxojnë apo nuk dojnë, nuk e din. Është për pos banorët që mirën, askush tjetër kush. Mirë, po banorët ato janë shumë këmbgulës që zëtë ilëshojnë tokat. Do të kthejmë që të kthejnë edhe ato toka shajon në marrë. 11.000 kilometra me Karaqevën, mbrojnë 11.000 kilometra katëror të Republikës Kosovës. Kraqeva ka dokumentacion valid. Selver Lenjani thot se të gjithë banorët e kësaj ane nuk do të lejojnë në asnjë mënyrë që të humbin pronat e tyre, edhe pse ata nuk janë të lirë të jetojnë dhe të punojnë në këtë pjesë, ku thot se blegtoria dhe bujqësia kanë rënë dukshëm në të dy fshatrat e Karaqeves së poshtme dhe Karaqev e epërme, por sipas kryetarit të kësaj bashkësie, Selver Lenjani, banorët do të jenë të vendosur deri në kthimin e pronave të tyre.